Pas disa javë protestash masive, udhëheqësja e Hong Kongut tha se legjislacioni që do të lejonte ekstradimet drejt Kinës ka të shtuar. Presidenti Trump tha se nuk do ta përfillë më ambasadorin e Britanisë në Washington, pas kablogrameve të nxjerra në media, ku ambasadori përdor gjuhë fyese ndaj udhëheqësit amerikan. Zyrtarët thanë se qeveria italiane ka në plan të përdorë më shumë burime financiare në luftën e saj kundër emigrantëve që arrin me anije. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Në këtë emision mund të ndiqni me së tjerash, kryeministri Maqedonas Zoran Zaev vjet në shënjesër të dy humoristëve rusë. Në Tiranë, Agjencia Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar flet mbi çështjen e transparencës së sistemit shëndetësor shqiptar. Në Kosovë, shefja e zyrës së Bashkimit Evropian tha se reformat ekonomike, përveç përpjekjeve teknike, kërkojnë edhe vullnetin politik. Fillojmë me lajmet. Pas disa javësh polemik dhe protesta masive të zëmëruara në rrugë, udhëheqësja e Hong Kongut, Carrie Lam, tha se legjislacioni që do të lejonte ekstradimet në territorin e Kinës ka dështuar. Në njoftimin e vendimit të martën gjatë një konference për shtyp, zonja Lam pranoi se publiku ende kishte dyshime për sinqeritetin ose shqetësime nëse qeveria do të rifillonte procesin në Këshillin Legjislativ. Zonja Lam i quajti përpjekjet për të miratuar projektligjin një dështim total, por nuk tha nëse ligji është tërhequr siç kanë kërkuar protestuesit. Projektligji solli demonstrata masive që kur u prezantua në prill, ai alarmoi aktivistët që ishin kundër ekstradimit në Kinë të dyshuarve për krime. Kjo ndjenjë u përhap në pjesën më të madhe të shoqërisë Hong Kongut, që nga grupet e biznesit ndërkombëtar dhe shoqatat ligjore dhe partitë pro-demokracisë. Zonja Lame pezulloi ligjin në mes të qershorit përpara leximit të tij të dytë në legjislaturë pas një proteste masive jashtëselisë së qeverisë së Hong Kongut. Demonstratat vazhduan pavarësisht nga veprimet e zonjës Lam, duke përfshirë njërën të hënën e kaluar në përvjetorin e ribashkimit të qytetit me Kinën. Protesta përfundoi me hyrjen e një grupi protestuesish në ndërtesën legjislative. Presidenti Donald Trump e quajti sot ambasadorin britanik në Washington Kim Darroch një njeri të trash në përpjekje për të shpërfillur vlerësimet negative të diplomatit të lartë për udhëheqësin amerikan. Kryeministra në largim Theresa May thotë se ambasadori i vënë në pozitë vështirë ende gëzon mbështetjen e saj të plot, pavarësisht kritikave të presidentit Trump. Në disa kablograme diplomatike sekrete të bëra publike në media, ambasadori britanik e quan zotin Trump të paaft dhe jo kompetent, duke i vënë në siklet zyrtarët britanik. Privatisht, zyrtarët britanik e pranojnë se diplomati i tyre i lartë në Washington do të duhet të zëvendësohet. Më me ambasadorin e Britanisë në Washington, pasi diplomati kryesor i Londrës e vlerësoi atë si të paaft, të pasigur dhe jo kompetent, ndërsa administratën e tij si jo funksionale. Është e paqartë nëse Shtetet e Bashkuara do të dërgojnë apo kanë dërguar një notë zyrtare në ambasadën britanike. Presidenti Trump tha në Twitter se ai nuk e njeh diplomatin Kim Derek dhe se ai nuk pëlqejet apo vlerësohet mirë brenda Shteteve të Bashkuara. Ndërkohë Britania po përpiqet të gjejë burimin e nxjerrjes së informacionit të kablogrameve diplomatike të ambasadorit Derek nga Washingtoni në vendin e tij. Duhet të zbulojmë se si ka ndodhur, së pari për të dhënë besim ekipeve tona në mban botës që të mund të vazhdojnë të japin vlerësimet e tyre të sinqerta. Do të kemi një hetim të rrjedhjes së informacionit dhe shpresoj që ta zbulojmë. Natyrisht do të ketë pasoja shumë serioze nëse dhe kur të gjejmë se kush është përgjegjësi. Londra, një aleate vjetër dhe ngushtë e Shteteve të Bashkuara, është vënë në një situatë vështirë nga zbulimi i vlerësimeve negative për presidentin Trump, të bëra nga i dërguari i saj lart në Washington që nga viti 2016, por nuk e mohoi saktësinë e tyre, pasi ato botuan në Britani gjatë fundjavës. Ministri i Tregtisë Liam Fox, i cili po viziton Washingtonin, i tha radios BBC se do t'i kërkojë ndjes Ivanka Trumpit, vajzës së presidentit dhe një nga këshilltarët e tij me të cilën do të takohet. Kablogramet e rrjedhura ishin të destinuara për ministrat e lartë britanik dhe në punësit civil, por zyrtarët besojnë se personi që e ka nxjerrë informacionin do të gjendet mes politikanëve apo zyrtarëve britanik dhe jo në një qeveri të huaj.
Zyrtarët e lartë amerikanë thonë se Irani nuk duhet të vërë në provë durimin e Amerikës, ndërsa prodhon materiale bërthamore në sasi dhe cilësi që i tejkalojnë kufitë e vendosur në marrëveshjen ndërkombëtare bërthamore të vitit 2015. Reagimi vjen ndërkohë që inspektorët e Agjencisë Ndërkombëtare për Energjinë Bërthamore vërtetuan se Irani shkeli kufirin e përcaktuar në marrëveshjen bërthamore, e cila kishte për synim që Teherani të mos prodhonte armë atomike. Irani thosë se do të shkel marrëveshjen bërthamore të vitit 2015 pasi Shtetet e Bashkuara u tërhoqën nga ajo vitin e kaluar. Kjo shkaktoi reagime të ashpra nga zëvendës presidenti Mike Pence. Iran should not confuse American restraint. Irani nuk duhet të ngatrojë qëndrimin e përmbajtur amerikan me mungesë të vendosmërisë amerikane. Shpresojmë për më të mirën, por Shtetet e Bashkuara dhe ushtria jonë janë të gatshme të mbrojnë interesat personelin dhe shtetasit amerikanë në rajon. Do të vazhdojmë të kundërshtojmë influencën malinje të Iranit, do të vazhdojmë presionin ndaj ekonomisë së tyre dhe nën presidentin Donald Trump. Amerika nuk do të lejojë kurrë Iranin të ndërtojë armë bërthamore. Këshilltari i Sigurisë Kombëtare John Bolton bëri një paralajmërim të ngjashëm. We will continue to increase the pressure Do të vazhdojmë shtimin e presionit ndaj regjimit iranian derisa ai të braktisë programin e armëve bërthamore dhe u jep fund aktiviteteve të dhunshme në linjën e mesme, përfshi veprimet dhe mbështetjen për terrorizmin në botë. Një drejtues i lartë ushtarak iranian tha se vendi i tij nuk po kërkon luftë me asnjë vend. Ai tha se Irani po bën thirrje vendeve nënshkruese të marrëveshjes bërthamore që të gjejnë një rrugdalje nga sanksionet paralizuese amerikane, përfshi eksportin e rëndësishëm të naftës. Bashkimi Evropian dhe Rusia shprehen shqetësime lidhur me veprimet iraniane për pasurimin e uraniumit. Rusia gjithashtu ka fajsuar Shtetet e Bashkuara për tërheqjen nga marrëveshja bërthamore vitin e kaluar. Qeveria italiane ka në plan të përdorë më shumë burime financiare në luftën e saj kundër emigrantëve që arrin me anije, thanë zyrtarët. Komentet vinë ndërkohë që numri i të ardhurve po rritet duke shtuar trysnin ndaj ministrit të brendshëm Matteo Salvini. Rreth 47 emigrantë u sollën në breg sot para argimit nga një anije patrullimi e policisë italiane, ndërsa një anije bamirëse e refuzuar nga Italia shpëtoi 44 vet në mesdheun qendror dhe tha se ata do të transferoheshin në Maltë gjatë ditës. Pas një rënje të shpejtë muajt e fundit, numri i emigrantëve është shtuar që nga qershori. Kontrabandistët e qenieve njerëzore gjithnjë më shumë po i fusin anijet e tej mbushura me emigrantë thellë në ujërat ndërkombëtare për t'u shmangur rojeve bregdetare libiane të financuara nga Italia. Salvini, i cili e ka ndërtuar kredibilitetin e tij politik kryesisht me përpjekjet për të ndalur fluksin e emigrantëve, i shkroi homologët të tij tunizian duke kërkuar të bëjë më shumë për të penguar nisjen e njerëzve nga Tunizia dhe për të pranuar me shpejtësi ata që kapen duke ikur. Gjatë 18 muajve të fundit, numri më i madh i emigrantëve që hynë në Itali është nga Tunizia. Kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev është vënë në shënjesër të dy humoristëve rus, të cilët në një bisedë telefonike janë prezantuar si ish presidenti i Ukrainës Poroshenko dhe sekretari i NATO Stoltenberg. Zoti Zaev dëgjohet në bisedë duke folur për gjëra të konsideruara si sekrete shtetërore nga opozita. Zaev gjatë një konferencë shtypi sot kërkoi falje duke thënë se ishte bërë viktime mashtruesve me orientim anti-NATO. Korrespondenti ynë Isak Ramadani njofton nga Shkupi. Kryeministri i Maqedonas Zoran Zaevu kishte besuar telefonatave të bëra në fund të gushtit 2018 dhe në janar të 2019 nga persona të prezantuar si ish kryeministri i Ukrainës Petro Poroshenko dhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s Stoltenberg. Ai kuptoi mashtrimin vetëm pasi dy humoristët e njohur rus, Vovan dhe Lexus, e publikuan mbrëm bisedën telefonike në YouTube. I'm happy to hear you. It's my pleasure. Zoran speaking. Mr. President, you are? Yes, it's me. Zoti Zaev thotë se ishte bërë viktime strukturave mirë të organizuara qëllimit, cilave ishte të shkaktojnë dëme direkte interesave strategjike të Maqedonisë së Veriut në lidhje me integrimin në NATO. Anti-NATO orientaci. Manipulimet, shtoi zoti Zaev, vinin nga media propaganduese me orientim anti-NATO për shtrirjen e ndikimit të palëve të treta.
Kryeministri Maqedonas pranon se nuk ishte viktima e parë e këtyre mashtruesve dhe se para tij në shënjestër të këtyre manipulimeve kishin qenë sekretari i NATO-s Stoltenberg, ish ministri i jashtëm britanik Boris Johnson dhe personalitetet të tjera të jetës politike apo të show biznesit. Mes tjerash komikët, duke ushtirur si Poroshenko, i thonë Zaevit se do të mund t'i ndihmonin në lidhje me njohjen e autoqefalisë së Kishës Ortodokse Maqedonase, por se për këtë duhej të paguante 100.000 euro patriarkut Bartolomej, me çka kreu i qeverisë maqedonase duket të ishte pajtuar. Në bisedën telefonike flitet edhe për çështje si marrëveshja e Prespës, raportet me Rusinë, Bashkimin Evropian e NATO-n, teksa Zaev shprehti shqetësuar për ngjarjet midis Kosovës dhe Serbisë, për çka dëgjohet duke thënë se ato po përpiqen të shkëmbejnë territore, duke u hamendësuar se këto mund të kishte ndikim rus dhe duke theksuar frikën për të ardhmen e Ballkanit. Opozita e drejtuar nga VMRO-DPMN-ja e ka quajtur një skandal serioz telefonatën e kryeministrit me 2 mashtruesit rus, ndërsa ka kërkuar dorëheqjen e zotit Zaev dhe të ministrit të jashtëm Nikola Dimitrov për shkak të lëshimeve në protokollin diplomatik. Kryeministri Zaev i hodhi poshtë akuzat se kishte folur për sekrete shtetërore në këto biseda të manipuluara me telefon, ndërka që la të kuptohej se qeveria e tij do të shqyrtojë mundësinë e ndryshimeve të protokolleve në lidhje me sigurinë e komunikimit dhe kundër përhapjes së dezinformatave. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani. Në Tiranë, Agjencia Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar USAID zhvilloi një projekt mbi transparencën e sistemit shëndetësor shqiptar. Projekti synon të ulë korrupsionin nëpër spitale dhe të përmirësojë shërbimin ndaj qytetarëve. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Agjencia Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar USAID sapo përfundoi në Tiranë projektin Transparenca në Sistemin Shëndetësor Shqiptar. Për më shumë se 2 vjet, projekti ndihmoi disa institucione vendase se si të bashkëpunonin kundër korrupsionit në shëndetësi. Drejtoria USAID-it për Shqipërinë, Mikaela Meredith, tha se projekti ndihmoi në rritjen e transparencës dhe luftën ndaj korrupsionit, si dhe ndihmoi në përmirësimin e shërbimeve ndaj qytetarëve. The civil society organizations, media and international organizations engaged in activities in support of Albania's efforts to increase transparency and fight corruption. Projekti bashkoi organizata vendase dhe ndërkombëtare si dhe mediat në përpjekjet e Shqipërisë për të rritur transparencën dhe për të luftuar korrupsionin. Të gjitha agjencitë shqiptare, media dhe shoqata i bashkojnë qëllimin për qeverisje të mirë dhe mbrojtjen e fondeve publike nga shpërdorimi, tha zonja Meredith. And greater public pressure for better management of government resources. Në projekt bashkëpunuan kontrolli i lartë i shtetit, avokati i popullit dhe inspektoriati i lartë i deklarimit dhe kontrollit të pasurive dhe konfliktit të interesit. Në fakt, projekti është fokusuar në sistemin shëndetësor, pasi korrupsioni në këtë shëndetësor është i ndjeshëm, kushton jetë. Por, të gjithë mekanizmat dhe instrumentat që ne kemi zhvilluar, prezantuar apo testuar, të gjitha këto që fokusohen në përmirësimin e kujdesit shëndetësor janë të replikueshme dhe mund të aplikohen të përsëriten në çdo sektor tjetër të veprimtarisë së institucioneve. Drejtuesja e projektit Ornela Palusha i tha se korrupsioni në sistemin shëndetësor mund të goditet mes të tjerash edhe me një transparencë më të madhe. Në fakt, USAID ka punuar që në fillimet e tij, që në vitin 1992 me angazhimin e shoqërisë civile dhe me media. Por ashtu siç e përmendi dhe Kristina, qasja e re ishte dhe angazhimi i institucioneve të pavarura në këtë projekt, për të rritur dhe forcuar rolin e tyre mbikëqyrës, për të rritur bashkëpunimin e tyre me shoqërinë civile dhe mediat dhe organizatat e tjera, dhe për të identifikuar praktikat korruptive, për të denoncuar ata me qëllim rritjen e përgjegjshmërisë dhe transparencës. Sipas matjeve të herpashershme të perceptimit publik ndaj korrupsionit nga Transparency International dhe organizata të tjera, mjekësia është një nga fushat më të korruptuara të jetës shqiptare krahas gjykatave dhe doganave. Një listë e gjatur shfetesh bashkëton paralelisht me listën e tarifave zyrtare në shumë specialitete ku njerëzit kanë nevoja jetike për të marrë shërbime. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Në Kosovë, shefja e zyrës së Bashkimit Evropian, Natalia Apostolova, tha sot se reformat ekonomike përveç përpjekjeve të nivelit teknik kërkojnë edhe vullnetin politik. Ajo i bëri komentet gjatë fillimit të programit të reformave ekonomike 2020-2022. Nga Prishtina, njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Shefja e zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Natalia Apostolova, u bëri thirrje institucioneve të Kosovës që të tregojnë vullnet të fortë politik në zbatimin e reformave ekonomike si një mundësi për të afruar drejt integrimeve evropiane.
Ajo i bëri këto komente gjatë fillimit të programit të reformave ekonomike 2020-2022 nga Ministria e Financave e Qeverisë së Kosovës, reforma këto që kanë për qëllim parafrimin e Kosovës me vendet të Bashkimit Evropian. Zonja Apostolova tha se zbatimi i programit të reformave ekonomike do të mundsojë përmirësimin e tregut të Kosovës për bizneset, të cilat sipas saj në shumë fusha të ekonomisë përballen me konkurrencë jo të drejtë. The informal economy represents around a third of GDP. Ekonomia jo formale përfaqëson rreth 1/3 e brutoprodhimit vendor. Kjo që në konkurrencë të padrejtë dhe zvoglon sigurinë dhe vendet e punës. Strategjia që është zhvilluar përfshin në mënyrë specifike masat e domosdoshme që do të ndihmojnë në zvoglimin e ekonomisë jo formale dhe i hap rrugë një mjedisi për biznes të drejtë ajo, duke nënvizuar se zbatimi i reformave hap rrugë zhvillimit më të lartë ekonomik të Kosovës. Implementation of the measures Zbatimi i masave që janë të përfshira në programin e reformave ekonomike nuk kërkojnë vetëm afate dhe përpjekje të nivelit teknik, por gjithashtu edhe vullnet të fortë politik. Nga ju pritet që të zbatoni reformat e domosdoshme që stimulojnë zhvillimin ekonomik të Kosovës dhe për të krijuar vende pune më të mira për qytetarët, tha ajo. Zonja Apostolova thotë se niveli i ulët i aktiviteteve, papunësia dhe marginalizimi grave në sektorin e punës janë disa nga sfidat më të mëdha në Kosovë. Dërsa Ministri i Financave Bedri Hamza një herë është bashkërindues kombëtar për programin për reforma në ekonomi, tha se Kosova duhet të vendosë sipërparësi adresimin e barierave ekonomike që dalin nga të zgjedhuriat e Komisionit Evropian. Ai numëron disa nga këto sfida me të cilat përballet ekonomia e Kosovës. Aktivizimi ekonomik dhe punësimi, sidomos tek femra dhe të rinjt, si dhe ndërlidhja mes arsimit dhe tregut punës. Formalizimi i ekonomisë dhe shfrytëzimi i potencialit të burimeve të ripërtreshme dhe kursimeve të energjisë dhe hapja e plotë e tregut të energjisë. Zoti Hamza tha se qeveria është duke bërë përpjekje që të shtyjë reformat ekonomike që do të mundsonin përmirësimin e mjedisit të biznesit dhe thithjen e investimeve të huaja. Kosova vazhdon të ketë rritje të lartë ekonomike nëpër vite, por ekspertët thonë se kjo rritje nuk po përkthehet në krijimin e vendeve të reja të punës, që mbetet me shifra të larta të papunësisë. Banka Botërore thotë se ekonomia e Kosovës gjatë vitit 2019 pritet të rritet me 4.4%, e nxitur kryesisht nga investimet publike dhe private, por sfidë mbetet hyrja e madhe të rinjve në tregun e punës dhe shpenzimet e larta publike që nuk do të jenë të mjaftueshme për të ulur ndjeshëm papunësinë e lartë kronike. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Miliarderi amerikan Jeffrey Epstein, që është i regjistruar nga autoritetet si predator seksual, u akuzua të hënën se drejtonte një rrjet trafikimi vajzash të mitura për seks. Zoti Epstein deklaroi pafajësinë në një gjykatë në New Yorkut. Ai është dënuar edhe më parë për krime seksuale dhe në vitin 2008 arriti një marrëveshje me prokurorët në Florida që sigurojnë një vendim të zbutur. Financieri u arrestua të shtunën në mbrëmje pasi arriti nga Franca me avionin e tij privat. Miliarderi 66 vjeçar doli në një gjykatë të New Yorkut ku deklaroi se ishte pafajshëm ndaj akuzave se drejtonte një rrjet të gjerë vajzash të mitura për marrëdhënie seksuale. Sipas akt padis, zoti Epstein i kishte joshur vajzat të shkonin në vilat e tij në Manhattan dhe Florida në periudhën 2002-2005 dhe i kishte paguar $100 për seks. Vajzat nën moshë në fillim u rekrutuan për masazh dhe shpesh e bënin një gjë të tillë të zhveshura ose pjesërisht të zhveshura. Këto masazhe morën gjithnjë më shumë një natyrë seksuale dhe shpesh përfshinin një ose më shumë veprime seksuale. Zoti Epstein, që shoqërohej shpesh me të pasur dhe të fuqishëm, përfshirë presidentin Donald Trump, u shpall fajtor për krime seksuale në Florida në vitin 2008 dhe u dënua me 13 muaj burgim. Një nga akuzueset ishte Michelle Licata, që ishte rekrutuar t'i bënte masazh kur ishte 16 vjeç. He kept saying, God, A i thoshte gjithkohës, o Zot, sa e bukur seksi dhe e mrekullueshme je, dhe më vinte në pozitë shumë të vështirë. Sekretari në detyrë i punës, Alexander Acosta, që ishte prokuror në Florida në atë kohë, e ndihmoi zotin Epstein që të arrinte një dënim të zbutur, që e lejonte atë të dilte nga burgu çdo ditë për të shkuar në punë, por sipas së cilit ai duhej të regjistrohej si predator seksual.
Agenti speciali i FBI-s Bill Sweeney tha se agjencia e tij nuk do të ndalet deri kur predatorë të tillë të jenë nën pranga, pavarësisht nga pushteti, pasuria apo lidhjet e tyre. Nëse jeni viktimizuar apo keni informacion shtesë për sjelljen e tij, duam të dëgjojmë për jush, pavarësisht moshës suaj aktuale apo në çfarë moshe keni qenë. Nuk ka rëndësi se ku ose kur ka ndodhur incidenti apo incidentet. Avokati i zotit Epstein nuk ishte në dispozicion për komente të hënën. Zoti Epstein do të jetë në burg deri në seancën për lirim me kusht më 15 korrik, por prokurorët donin që ai të mbetej ndaluar deri në gjyq, të shqetësuar se mund të largohet nga vendi. Financieri i pasur është banor i ligjshëm i pjesës amerikane të ishujve të Virgjer dhe ka shtëpi në New York, Florida dhe Francë. Në epokën e lëvizjes Me Too, misi i kryeqytetit amerikan Miss District of Columbia 2019 po e përdor titullin e saj për të ndihmuar viktimat e dhunës seksuale dhe për të rritur ndërgjegjësimin. Ajo quhet Caitlin Cox, një 25 vjeçare që krahas të qenurit Miss është edhe drejtore ekzekutive e organizatës Heshtja nuk është bashkëpunim. Kjo organizatë rehabiliton të mbijetuarit e dhunës seksuale, si dhe përgatit fëmijët se si të parandalojnë dhunën seksuale. Çdo vit konkursi i Miss i Distriktit të Kolumbis vlerëson vajza me rezultate të larta që jetojnë apo punojnë në kryeqytetin e Shtetet e Bashkuara. Caitlin Cox është fituese për këtë vit. The Miss DC organization is a part of the Miss America program and they offer Organizata Miss DC është pjesë e programit Miss Amerika dhe ofron çdo vit mbi $25,000 bursa studimi për pjesëmarrësit. Fituesja fiton edhe një bursë prej $10,000. Ka gjithashtu edhe një mori çmimesh për akademikët. Organizata jo vetëm u ofron pjesëmarrësve një platformë për të treguar talentin e tyre, por është edhe një mundësi për të zgjedhur një iniciativë me ndikim social për të cilën kanë ndjenja të forta. Për Caitlin, është të ndihmojë viktimat e përdhunimeve. Heshtja nuk është bashkëpunim, është një organizatë që krijova në vitin 2016 për të ndihmuar në rehabilitimin e të mbijetuarve të sulmit seksual. Dua të ofroj mundësitë e paralajmërimit të hershëm. Unë jam vetë mbijetuar e një sulmi seksual, më përdhunua në kolegj. Doja ta shndroja eksperiencën time të tmerrshme në një mënyrë për të ndihmuar të tjerët. Prandaj krijova organizatën dhe fillova lobimin për një projekt ligj të quajtur Viktimat të Parat. Ajo thotë se do të vazhdojë të lobojë tek ligjvënësit në Washington për të ndryshuar mënyrën se si trajtohen viktimat. Do të thoja se sipas politikave aktuale, viktimat trajtohen si mjete në funksion të prokurorisë dhe jo si viktima të cilat duhet të shpëtohen. Kjo është ajo që unë dua ta ndryshoj. Caitlin thotë se ajo do të kryejë edhe funksionet e Miss DC 2019 së bashku me punën për të ndihmuar të mbijetuarit e sulmeve seksuale. Do të jetë një vit i ngarkuar, ndërsa ajo përgatitet për konkursin e Miss America 2020 që zhvillohet në muajin shtator. Prej vitesh, Hong Kongu është parë si një vend i mirë për biznes, fal afërsisë me Kinën, por duke patur sistem politik ndryshe që mundson shkallë të lartë të lirisë ekonomike. Shtrirja e kontrollit të Pekinit e vënë në rrezik të reputacion. Shqetësimet u rritën sidomos pas një projekt ligji për ekstradimet që do t'i mundsonte Kinës të ndiqte penalisht persona të dyshuar në Hong Kong. Kjo është parë si përpjekje e Kinës për të cënuar autonominë e qytetit. Kundërshtimi i këtij projektligji shkaktoi protesta të dhunshme në Hong Kong, duke trazuar këtë zonë të veçantë ekonomike. Është periudha më e dhunshme politike në Hong Kong që nga viti 1997, kur qyteti autonom kaloi nga administrimi i Britanisë në atë të Kinës. Protestuesit kundërshtojnë një projektligj që do të fshinte dallimet mes Hong Kongut e Kinës. Situata e paqëndrueshme shihet si kërcënim për reputacionin e Hong Kongut si një zonë e qëndrueshme financiare ndërkombëtare. People view Hong Kong as a special place. Njerëzit e shohin Hong Kongun si një vend të veçantë. Investoni parat këtu, kontratat i keni këtu, një shtet, dy sisteme. Por ndjenja se vija që ndan Kinën dhe Hong Kongun mund të jetë e paqartë, i ka shqetësuar disa njerëz. Really worried some people. Pezullimi i përkohshëm i propozimit për ekstradime nuk i dha fund shqetësimeve të bizneseve se si gjërat mund të ndryshojnë në udhëheqjen e Partisë Komuniste. Kur bëjmë plane për 5 apo 10 vite të ardhshme, ata mund të llogarisin edhe këtë. Ata mund të mendojnë edhe zhvendosjen e burimeve të tyre.
Nuk mendoj se kjo është pa ndonjë mbështetje. Tani për tani, kompanitë e huaja nuk po nxitojnë drejt largimit. Janë me qindra në mos mira kompani amerikane të vendosura në Hong Kong. Nuk shon ndonjë provë të largimit të tyre, por shoh shqetësim. Viti 2047 është koha kur Kina synon të marrë në kontroll të plot Hong Kongun, por ajo periudhë nuk është shqetësimi vetëm i investitorëve në Hong Kong. Edhe nëse vazhdon gjendja ekzistuese, me një situatë ndjeshme kur pranohet se Hong Kongu duhet të jetë ndryshe nga Kina, gjërat nuk duhet të jenë të zymta. Kjo çështje varet edhe nga qëllimet e Kinës për të ndryshuar qytetin që për shumë kohë është i njohur si vend me dyert të hapura për të gjithë. Përpjekjet e riciklimit duket se nuk kanë ndihmuar në reduktimin e produkteve plastike me një përdorim në vendet e grumbullimit të plerave. Organizata e Kombeve të Bashkuara thotë se më shumë se 8 milion ton plastik përfundojnë në oqean çdo vit. Një studim i ri ka arritur në përfundimin se një pjesë e këtyre beturinave ka depërtuar në thellësi të oqeaneve. Hulumtuesit në mbar botën po punojnë për të zhvilluar materiale të biodegradueshme që do të zvendësonin plastikën e fortë. Korespondentja e Zërit Amerikës Ditari njofton për një projekt të tillë në Izrael. Njerëzit përdorin çdo vit 500 miliard qese plastike në mbar botën. Shishet e ujit prej plastike, pipëzat dhe veglat e ushqimit shpesh lihen në brigjet e deteve, në plazhet e botës dhe mbetjet e tyre gjenden në kafshet e ngordhura, jashqitet njerëzore dhe madje edhe në akullin e Arktikut. Shumica e llojeve të plastikës merr qindra vjet për t'u tretur. Shkencëtarët në Universitetin e Tel Avivit thonë se kanë krijuar një plastik të biodegradueshme nga mikroorganizma detar. Zgjidhja jonë për konsumin e rritje të plastikës është polimeri që përdoret në plastik dhe ndodhet brenda organizmave detare, një qelizore, pra nga që organizmat e prodhojnë atë, polimeret janë të biodegradueshme, që do të thotë se shpërbërja e tyre në det nuk do të merrte shumë kohë. Polimeri është një substancë që ka një strukturë molekulare të përbërë nga shumë mjesi të ngjashme të shkrira së bashku. Industria e plastikës prodhon polimere artificiale, por ato mund të prodhohen edhe nga organizmat natyror. Për prodhimin e këtyre polimereve, mikroorganizmat kanë nevojë për ushqim, i cili në rastin ton vjen nga algat e detit. Për këtë arsye, procesi ynë është shumë ndryshe nga ato që janë propozuar deri më sot. Shkencëtarët izraelit besojnë se bioplastika e prodhuar nga substanca detare mund të jetë me kosto të ulët dhe e lehtë për të prodhuar. Organizmat biologjike grumbullohen, hiqen nga uji dhe pastaj thahen, grimcohen dhe polimeri nxirret nga këto materiale. Pastaj polimeri mund të përpunohet dhe pastrohet më tej për të arritur standardet të kërkuara nga industria. Shkencëtarët thonë se ata janë ende në kërkim të organizmave më të mirë për të prodhuar polimer për poliester të biodegradueshëm, paketimin e ushqimeve, kontejnerët dhe sendet e tjera që do të zvoglonin varësinë tek plastika. Ambientalistja izraelite Maya Jacobs përshëndeti vendimin e Kinës. Gjëja më mirë që ka ndodhur në botë është se Kina deklaroi se nuk do të importojë më mbeturina ndërkombëtare dhe për këtë arsye papritmas të gjithë tani po e kuptojnë se duhet të gjendet një zgjidhje për këtë. Si rezultat, tani kemi shumë ide të reja. Sipas disa vlerësimeve, nëse prirja aktuale e përdorimit të plastikës vazhdon, oqeanët mund të përmbajnë më shumë plastik se sa peshq deri në vitin 2050. Këto ishin materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Mirupafshim.